Askush nuk mund ta di se çfarë fshi dikush pas maskës e cila quhet fytyr. Edhe pse ndonjëherë të gjithë kemi mendime negative, mund të veçojmë të mirën nga e keqja dhe I lëm këto të fundit të sfumohen ngadalë në subkonsciencën tonë derisa të harrohen një herë për gjithmonë. Por mes nesh ka persona që refuzojnë të bëjnë diçka të tillë. Jo vetëm që pushtohen nga mendime ekstreme, por gjithashtu I vënë në jetë këto dëshira, sado të tmerrshme që mund të jenë ato. Dhe fatkeqësisht janë ata njerëz që zakonisht vendosin maskat më të besueshme. Sot do të shikojmë historinë e Rodni Alkala, I njohur edhe si Dating Game Killer ose në shqip vras si lojës së takimeve. Loja e takimeve ishte një emision televiziv që u shfaq fillimisht në Amerikë në vitin 1965 dhe vazhdoi për sezone të shumta deri në vitin 1999 dhe më pas përsëri në 2021-shin. Në këtë emision, një vajzë duhet të flasë me tre meshkuj pa I para ta, me të cilët I ndan një mur. Ajo I bën disa pyetje dhe duke u bazuar në përgjigjet dhe karakterin e tyre, vajza zgjedh njërin prej tyre që më pas të dalë në një takim me të. Gjatë viteve të shumta që shfaqej, një episod do të ishte I veçantë për një arsye tepër makabre. Për shumicën e njerëzve, 13 shtatori I vitit 1978 do të ishte një emër kurrezakonshme. Por për Shelley Bradshaw, protagoniste në shfaqjen televizive The Dating Game, ajo ditë ishte e rëndësishme. Nga një grup beqarësh të ftuar në emision, ajo zgjodhi numrin 1, një djalë të pashëm dhe të sjellshëm që quhej Rodni Alkala. Ky ishte personi që do të fitonte zemrën e saj. Por kishte diçka që ajo nuk e dinte për djalin simpatik dhe do ta mësonte vetëm pas një viti. Ai mbante të fshehur një sekret vdekjeprurës. Në realitet nuk ishte ai që duke në pamje të parë, por ishte një vrasë serial I pamëshirshëm. Nëse nuk do të ishte një parandjenje pashpjegueshme që ndjeu Bradshaw, me shumë gjasa do të kujtohej sot si një nga viktimat e Alkalas. Në vend të kësaj, pas përfundimit të emisionit, ajo bizetoi me të në prapasken. Ai ofroi asaj një takim që nuk do të harronte kurr. Por ajo kishte ndjenjën se personi që kishte zgjedhur kishte diçka që nuk shkonte. Fillova të ndihesha keq, tha ajo për një gazet në vitin 2012. Ai vërtet po sillej në një mënyrë tepër rëngjedhëse. Ofertën e tij unë refuzova. Nuk doja që ta shikoja më. Një tjetër nga pjesëmarrësit e kësaj loje, aktori I quajtur Jet Miles, kujtoi më vonë. Alkala ishte disi I qetë. Më kujtohet nga që tregova vllajt tim për këtë djalë që ishte disi simpatik, por edhe disi rëngjedhës. Ai gjithmonë shikonte poshtë dhe nuk kontaktonte me sy. Nëse emisioni njohur I takimeve do të kishte kryer kontrollet e historisë së pjesëmarrësve të tyre, ata do të kishin zbuluar se ky djalë I pashëm, por I tmerrshëm, kishte bërë 3 vjet burg për përdhunimin dhe përrajen e një vajze 8 vjeçare. Ai kishte bërë të njëjtën gjë edhe me një vajzë tjetër 13 vjeç. Këto abuzime e vendosën atë në listën e 10 personave më të kërkuar të FBI-së. Por ndonjëherë, një kontroll I së shkuar së një personi nuk mund të zbuloj të gjithë historinë që fshihet pas tij. Në rastin e Alkalas, e gjithë historia përbëj nga të paktën 4 vrasje të mëpërparshme, me të cilat ai akoma nuk ishte akuzuar përfundimisht. Siç mund të ta imagjinoni, ndoshta refuzimi I Shelley Bradshaw ka të ngjarë vetëm të këtë ndezur zjarrin që mbante për brenda Alkala. Në total, para dhe pas daljes së tij televizive, sadist I pamëshirshëm po ojse vrau nga 50 deri në 100 njerëz. Por kush ishte në të vërtetë vrasësi I lojës së takimeve? Rodni Alkala lindi në San Antonio të Texasit në vitin 1943. Baba I tij u transferua me familje në Meksik, kur Alkala ishte 8 vjeç, vetëm për t'i braktisur 3 vjet më vonë. Mbase kjo braktisje mund të ketë luajtur një rol të rëndësishëm në atë që do të shëndërrojë më pas. Nëna e tij më pas u zhvendos në periferi të Los Angeles bashkë me të dhe motrën e tij. Në moshën 17 vjeçare, Alkala hyri në ushtrisin e nënpunës, por pas një krize nervore, ai u shkarkua për shkak të problemeve me shëndetin mendor. Ai u diagnostikua me çrregullim të personalitetit antisocial. I riu inteligjent, me IQ 135, vazhdoi të studionte në Universitetin e Kalifornisë. Edhe pse kjo dukej sikur ishte në rrugë të mbar, nga fati I keq që kishte ndjekur, ai nuk do të ishte më I qetë. Brenda tij, ai ishte I jetur për dhunë dhe gjak. Dhe nuk do të gjente qetësi nëse nuk e ushqente. Si shumë vrasës serial, Rodni Alkala kishte një stil të veçantë me të cilin kryente krimet. Mënyrat e tij ishin rrajet, kafshimet, përdhunimet dhe mbytjet. Ai shpesh I mbyste viktimat deri në pikën e humbjes së vedijes dhe pastaj sapo përmendeshin, ai do ta fillonte përsëri procesin. Në përpjekjen e tij të parë për të vrarë, ai ishte I suksesshëm në vetëm dy nga ato që përmendëm. Viktima ishte Tali Shapiro, një vajzë 8 vjeçare që ai e joshi në banesën e tij në Hollywood në vitin 1968. Vajza ishte me fat dhe I mbijetoi rrajeve dhe përdhunimeve. Jeta e saj u shpëtua nga një kalimtar I cili kishte raportuar në polici për një rrëmbim të mundshëm.
Kur policia mbërriti në banesën e tij, Alcala kishte ikur dhe për vite të tëra mbeti haratisur. Ai u transferua në New York dhe përdori pseudonimin John Berger për të regjistruar në një shkollë filmi ku për ironi të fatit studioi me regjisorin e njohur Roman Polanski. Pasi u njoh fal një posteri të FBI-s, Alcala u identifikua më në fund si autori për dhunimit dhe tentativës për vrasje të Tali Shapiros. Ai u arrestua në vitin 1971, por u dërgua në burg vetëm me akuzën e sulmit, nga që familja e pengoi vajzën të dëshmonte për arsye të moshës së saj. Kështu që dënimi për përdhunimin e vajzës nuk u bë i arritshëm. Pasi kaloi 3 vjet pas hekurave, atij u shtuan edhe 2 vite për shkak të sulmit ndaj një vajze 13 vjeçare. Fatkeqësisht më pas, autoritetet i dhanë leje për të udhëtuar në New York për të vizituar të afërmit e tij. Hetuesit tani besojnë se brenda 7 ditëve pasi mbërriti atje, ai vrau një studente kolegji të quajtur Helen Hover, e cila ishte vajza e një pronari të njohur të një klubi nate. Menjëherë pas kësaj, Alcala u punësua si daktilografist në gazetën Los Angeles Times. Ai përdori emrin e tij të vërtet, i cili tani ishte bashkangjitur në një dosje voluminoze kriminale. Ai ditën punonte në gazetë dhe natën njohte vajza të reja që ishin pjesë e albumeve të tij fotografike. Disa prej tyre nuk do të gjendeshin më kurrë. Kjo bën një pjesë nga emisioni lojës së takimeve akoma dhe më rëngjethse. Protagonista e pyet se cili është momenti që i pëlqen më shumë dhe ai thjesht përgjigjet. Bachelor number 1. Yes. What's your best time? The best time is at night, nighttime. Why do you say that? Because that's the only time there is. The only time? What's wrong with morning, afternoon? Well, they're okay, but nighttime is when it really gets good. Then you're really ready. Koha më e mirë është nata, sepse ai është momenti vetëm që ekziston. Sepse atëherë gjërat bëhen edhe më të mira. Duke e ditur se kush ishte dhe se si i gjuante viktimat e tij, e bën këtë propozim akoma dhe më të frikshëm. Një vit pas emisionit televiziv, 17-vjeçare Elian Lidom pati fatin të largoje pa dëmtuar nga një set fotografik që bëri me Alcalën. Më pas ajo rufeu se ai i tregoi asaj albumet e tij. Në këto albume, përveç fotove të grave që pozonin nudo, kishte edhe djem adoleshent gjithashtu të zhveshur. Që nga ky moment policia bëri publike albumet fotografike të Alcalës, me qëllimin e vetëm për të ndihmuar në njohjen e viktimave. Disa persona me kalimin e viteve kanë dëshmuar dhe zbuluar momentet e tyre të tmerrshme me këtë përbindës njerëzor. Rasti që më në fund do të thyen te zinxhirin e vrasjeve të Rodni Alcalas ishte ai 12 vjeçares Robin Samso. Ajo ishte zhdukur në një plazh të Kalifornisë në momentin kur po shkonte në kursin e baletit në 20 qershor të 1979-s. Miqtë e vajzës thanë se një uaj u afrua në plazh dhe e pyetën nëse do donte të bënte një set fotografik. Ata nuk pranuan dhe 12 vjeçaria u largua duke marrë biçikletën e një shoku për të shkuar me nxitim në balet. Në një moment midis plazhit dhe godinës së baletit, vajza e vogël u zhduk. Po thuajse 12 ditë më vonë, një roje pylli gjeti eshtrat e saj, të coptuara nga kafshët, në një zonë pyjore pranë Pasadenës të Sierra Madres. Pas marrjes në pyetje të shokëve të saj, një policë vizatoi sipas përshkrimeve dhe ish oficeri i lirimit me kusht Alcalës e njohu menjëherë fytyrën e tij. Midis skicës të kaluarës kriminale të Alcalas dhe zbulimin e vathëve të 12 vjeçares në dollapin e shtëpisë së tij, policia u ndje e sigurt se kishte gjetur personin që kërkonin. Por duke filluar me gjyqin në vitin 1980, familjes së viktimës do t'i duhej të ndiqte një rrugë mjaft të gjatë për të arritur drejtësinë që kërkonin. Gjykata e shpalli Alcalan fajtor për vrasjet të shkallës së parë dhe ai u dënua me vdekje. Megjithatë, gjykata e lartë e Kalifornisë e rrëzoi këtë vendim për shkak të paragjykimeve që kishte juria, duke mësuar për krimet seksuale të së kaluara së Alcalës. U deshën 6 vjet për ta rikthyer përsëri në gjyq. Në gjyqin e dytë në vitin 1986, një juri tjetër e dënoi me vdekje. As ky vendim nuk ekzekutua. Një panel i gjykatës së apelit e përmbysi atë në vitin 2001, sepse një gjyqtar i dytë nuk lejoi një dëshmitar të mbështesë pretendimin e mbrojtjes. Ata thanë se rojtari pyllit që gjeti trupin e vajzës të coptuar nga kafshët ishte hipnotizuar nga hetuesit e policisë. Më në fund në vitin 2010, 31 vjet pas vrasjes, u zhvillua edhe gjyqi i tretë. Pak para gjyqit, zëvendës prokurori i lartë i qarkut tha për mediat: "Vitet 70 në Kaliforni ishin të çmendura për sa i përket trajtimit të krimeve seksuale. Rodni Alcala është një shembull i gjallë i kësaj. Është totalisht një komedi e një marrëdhënie skandaloze." Gjatë viteve që kaloi në burg, Alcala botoi vetë një libër të quajtur Ti dhe Juria, në të cilën ai shpalli pafajsinë e tij në çështjen e 12 vjeçares. Ai kundërshtoi fort testet të ADN-s që u bëheshin të burgosurve në mënyrë periodike. Kundër sistemit penal të Kalifornisë, ai ngriti dy padi.
një për një aksident nga kur rështiti dhe urëzua, dhe një tjetër për refuzimin e stafit të burgut për të siguruar ati një menu ushqimore me pak yndyrë. Për abinë të gjithëve, ai njoftoi se do të ishte avokati vetvetes në gjyqin e tretë. Falteseve të ADN-s që u bën në burg, hetuesit kishin më shumë prova kundër tij. Gjatë këtij gjyqi antarët e jurisë përjetuan një parodi të çuditshme. Rodni Alkala, duke vepruar si avokati i tij, i bënte pyetje vetes me një zë të thellë, të cilave më pas ai do t'i përgjigjej. Kjo seancë e veçantë vazhdoi për 5 orë me radhë. Ai tha jurisë se ishte në një vend tjetër në momentin e vrasjes së vajzës, luajti rolin e budallait për akuzat e tjera dhe përdori një këngë si pjesë të argumentit të tij përfundimtar. Alkala thjesht deklaroi se nuk i kujtoi të kishte vrarë gra të tjera. I vetmi dëshmitar tjetër i mbrojtjes ishte psikologu i tij. Ai shpjegoi se mungesa e kujtesës Alkalës mund të fajsohej nga çrregullimi i tij personalitetit nga i cili vuante. Juria e shpalli atë fajtor për 4 akuza të mbështetura nga testet e ADN-s. Në dënimin e tij një dëshmitare surpriz ishte Tali Shapiro, vajza që Alkala kishte përdhunuar dhe kishte rrahur brutalisht rreth 40 vite më parë. Shapiro ishte atje për të dëshmuar dhe për të dhënë drejtësi për Robin Samson 12 vjeç, Jill Barkon 18 vjeç, Georgia Wixter 27 vjeç, Charlotte Lamb 31 vjeç dhe Jill Parento 21 vjeç. Ajo më në fund ja kishte arritur qëllimit. Për herë të tretë, gjykata i dha përsëri Alkalas dënimin me vdekje, që nga ai gjyq, hetuesit kanë vazhduar të lidhin sadistin edhe me të tjera vrasje, duke përfshirë dy për të cilat ai u shpall fajtor në vitin 2013. Zbardhja plotë e krimeve të tij mund të mos dihet kur me saktësi. Në 24 korrik të 2021-shit, ndërsa ishte i dënuar duke pritur ekzekutimin, Rodni Alkala vdiq nga shkaqe natyrale në moshën 77 vjeçare. Menjëherë, disa nga viktimat e tij të mbijetuara u shprehen duke ndier lehtësimin e tyre që tashmë vrasi lorave të takimeve më në fund kishte vdekur. Planeti është një vend më i mirë pa të. Kjo është e sigurt, tha Tali Shapiro. Vonoi pak, por karma mori akt ndaj tij. Hetuesi Jeff Siman, i cili kishte punuar në një çështje që përfshinte Alkalan, ishte më akoma i drejtë për drejtë duke thënë: "Është aty ku duhet të jetë dhe jam i sigurt se është në ferr." Ky hetues gjithashtu kujton se gjatë intervistave me policinë, Alkala përkëdhelte me gisht fytyrat e viktimave të tij në fotografitë vendosura mbi tavolinë. Ai e bënte ndoshta këtë me shpresën se kjo gjë do t'i bënte detektivët të irritoheshin dhe të dërboheshin. Gjatë hetimit që bëri, hetuesi u shokua nga fakti se sa gjak ftohtë ishte Alkala. Përfundimisht ai doli në konkluzionin se ai mund të kishte marrë jetën e shumë viktimave, për të cilat nuk do t'i mësojmë kurrë. Dreqje e martë, mund të ketë viktima të shumta, të cilat nuk janë gjetur, tha Siman pas vdekjes së Alkalas. Ai shtoi, nuk e kam iden. Fatkeqësisht, jeta nuk është një film. Një njeri i keq nuk do marrë dënimin e merituar në mënyrën që ne të ndihemi të lehtësuar, por një ditë ai do zhduket në errësirë, aty ku askush nuk e pret. E vetmja gjë që mund të themi në këtë moment është që të jeni të kujdesshëm. Nuk mundet të ndryshojmë botën, ashtu dhe njerëzit që jetojnë në të, por mund të ndryshojmë veten tonë. Është e padrejtë të jetojmë me frikën se kush është përballë nesh, me frikën se çfarë kërkon prej nesh, dhe me frikën që të ecësh vetëm natën për të kthyer në shtëpi. Disa nuk duan ta pranojnë, por do të jetë tepër vonë kur ta kuptojnë. Prandaj kujdesuni për veten, sepse përbindshat e vërtet mbajnë maskat më të besueshme.